Që po kqyri. 37 euro e taca. Nalo? 2 euro 20 cent. Qeve 40 cent. I kam 50 euro, jam të shumë me pagu rrymën që tash. Tjera s'kam. Shumë pak. Sa i ki? Unë hiq. Kushtet e këqija. Në nështë afër 500 euro. Një 150 euro. Asë cent. Për moment i kam 22 euro. Sa dush? Po do, se di. E kom në ashta diçka, kom pak. Po që janë 20 euro me siguri janë. 6 euro. Jo. E kom me zvesi me dhonë, si do mos femna. Ja, as me marrës me dhonë. Mi mojtë në të mija të të veta. Asë një heq. Ju pe kena so me pi kofe. Vje keq më shpreja, dhe se ka gjendë varfër, po sa për me hangë me pi me krynë, po shumë kemi bërë. Momentalisht mund të kem 20 euro. 5 euro. 2 euro e gjysë. 3 euro e gjysë. 700 euro. Pikërbet po i. Qerro, qerro. Vallaj se di saktësisht. Për afërsisht, a? Nështë 40, normal kam me marrë ushqim. Shumë pak. 3 euro. 150. Pak, 5 euro. Sa dush? Sa kam nevoje? Sa dush? Sa dush? 1000 euro. 150 euro. 50 i mojmë ashtu. Kartelat i përdorim ditë sotit. Asë një heq. Vet. Para, vëlloj, nuk e di një 200 euro. Po na vim të mi e kemi shumë që dhe, që e qështë. 30. Asë një, se ko marrë heq. Vish me bo një xhiro. 200, 300, po. Sa dush. 20 euro. 1600. S'ka zohet. S'ka zohet, ato jam privat. Ja, s'kam. Asnjë cent. Ja, po se futa. Se di vëllai sigurt. Një 40 a 50.